Gjatë ditës së sotme homazhe tek varrezat e dëshmorëve në Gjilan kanë bërë edhe përfaqësues të subjekteve politike nga niveli qendror e lokal, pjesëtar të FSK-s, si dhe qytetarë të shumë. Në nderim të 33 vjetorit të rënjes heroike të Recep Malës dhe Nuhi Berishës dhe gjithë dëshmorëve tjerë, homazhe kanë bërë edhe nënkryetari i Aleancës për Armorinë e Kosovës Ahmet Isufi dhe ish-kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti. Në fjalën e tij, nënkryetari Isufi pasi ka përkujtuar veprën heroike të Recep Malës dhe Nuhi Berishës, ka thënë vështira se dita e sotme është ditë historike dhe e lavdishme për popullin ton, pasi pikërisht në këtë datë 33 vite më parë janë ndezur shkëndijat e para të luftës për lirinë e vendit ton. Sot është një datë historike e lavdishme popullit ton, sepse ndizen shkëndijat e para të paralajmërimit të luftës për liri. Recep Male Nuhi Berisha, 33 vjet më parë, treguan se si mbrohet atë dheu, se si bihet për liri dhe se si jepet sinjali për luftën e shenjtë Kosovës. Prandaj Recep Male Nuhi Berisha janë dy heronjt e kombit, të cilët paralajmëruan luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe paralajmëruan lirinë e vendit tonë. Duke kujtuar heronjt, dëshmorët, martirët dhe veprimtarët të çështjeve shoqërore e kombëtare, ne ja përkujtojmë vetes edhe rëndësinë e vullnetit për liri, çmimin e lartë të saj dhe njëkohësisht detyrat e pakryera për të realizuar idealin e pakryer të dëshmorëve, ka thënë mes tjerash me këtë rast ish-kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti. Sot jemi këtu për të bërë nderime dhe për të kujtuar 33 vjetorin e rënjes heroike të Recep Malës dhe Nuhi Berishës. Janari është janari flakës dhe sigurisht që duke kujtuar herojt, dëshmorët, martirët dhe veprimtarët e çështjeve shoqërore e kombëtare, ne ja përkujtojmë vetes edhe rëndësinë e vullnetit për liri, edhe çmimin e lartë të lirisë, po njëkohësisht edhe nevojën dhe detyrat ende të pakryera për të realizuar idealin e dëshmorëve, që është i rëndësishëm jo vetëm për brezin ton, por edhe për gjeneratat e ardhshme. Dëshmorët janë dëshmia e historisë dhe pishtar drejt ardhmërisë. Gjatë ditës së sotme, homazhe e nderime tek varrezat e dëshmorëve dhe lapidarët e Recep Malës, Nuhi Berishës dhe gjithë të rënëve për liri kanë bërë edhe familjar e qytetarë tjerë të shumë.